Pas ndarjes nga Mozzik, ja kush ja ka vjedhur zemrën Loredanës. Së fundmi ndjekësit e Loredanës kanë shkruar në rrjetet sociale se ajo tashmë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Është një lidhje dashurie me reperin gjerman Rahem Heid, i njohur ndryshe si Rezi. Dyshimet kanë nisur pasi përveç kohës së kaluar së bashku në disa fotografi të publikuara nëpër rrjetet sociale shihet një selfie e Loredanës, teksa në krah ka një tatuazh ku shkruhet Rahem e bashkëngjitur me një zemër.